e zotrinj, Rozafa e Hysen Zmiani. Mirë mbrëma, mirë se erdhët. Mirë mbrëma, mirë se gjithë. Miqtë dashur, Hysen Zmiani, mbrojtësi legjendar i kombëtares shqiptare dhe i vllaznisë madhe të viteve 80. Është i ftuar sonte në histori dashurie. Shumë i dashuruar me shkodrën, aqsa bashkëshortja e ti nuk mund të quhej ndryshe veç se Rozafa. Edhe njëherë, mirë se erdhët në histori dashurie. Mirë se gjeta. Do flasim për dashurinë. E një futbollist duhet të flasë shumë bukur për dashurinë. Për historinë atë para martes apo mas martes? Tërse... Bëhet fjalë për këtë historinë zyrtare. Sigurisht që para martes janë historinë atë e beqarisë, i thojmë na, dhe sigurisht që janë ato shkëndijat e para, shkëndijat që të lajnë mresa, por... Qartë, qartë, në duhet, në duhet shkëndija zyrtare. Pas taj shkëndija zyrtare, ka kënë ma mreslanse dhe sigurisht që kur jam të shkë u banë nga ditë 14 vjetë, sigurisht që knatësia është që e kam përkrahë dhe Rozafën. Për para se të nisim me historinë tuaj të dashurisë që po i afrohet 14 vjetëve, me sa shohë Rozafën, më tepër se 14, i duken pak, shumë e bukur. Para se të nisim, dëshiroj të prezentoj edhe miqët e përhershëm të panelit. Është zonja Ariana Muçej, psikologe, pedagoge në Universitetin e Tiranës. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Është zoti Artan Imami, aktor i njohur i skenës shqiptare dhe shumë i dashur për gjithë ne. Zoti Alban Tartari, poet dhe gazetar, gjithashtu drejtori i marrëdhënieve me publikun në Eagle Mobile. Mirëmbrëma, mister. Si jeni? Faleminderit. Nisim pa humbur kohë me historinë. Sigurisht jeni njohur në Shkodër. Kur, ku, edhe si? Unë kam qenë në Arabi Saudite që ishte ajo njohja e parë që na njohë një mik i përbashkët më tepër. Dhe sigurisht që ndoshta unë ishe drejtë sajtë të kërkimit një vajzët si Rozafa, sigurisht që me që jam e te ishte nështë ajo bukuria e gjdo gjansë, por duke pas parasysh sepse ishte vajzë shumë e bukur, ishte inteligente dhe matematikë, dhe të remishti i përfshinë shumë gjana më mrapë, dhe si të mune dhe aja shkëndia parë ishte shumë e bukur sepse më la ato mresat e para. Sigurisht që kemi pa për para dhe nështë ajo ishte ajo që e e mylli atë ciklin tem të vajzave. Po, të beqarisi, mund tam. Po. Në gjitha të aja ishte një knatësi dhe sigurisht që me këto 14 vjetë që i kena, 15 vjetë që u banin, janë ato mbresa që në lajnë dhe kujtimet që janë shumë të bukura që bami përmëllë gjitha thamë që i kena kalu një jetë të kontshme. Bukur. Në fakt, duat pyes pak Rozafën, një matematiciene me një futbolist, qëfar i lidhë ka i shumë bashkë dhe qëfar i bënd të jenë ka i shumë të dashuruar? Êshtë ajo ideja që thune gjënët e kundër të tërhiqen dhe porrit e kjo e kundër të është komplet tipi kundër të jemi. Në gjithë të gjohë, unë nuk jam tip sportiv, kjo është tip sportiv. Unë nga njëherë jam më e vrullshme, kjo është më i qetë. Ma në gjithë të gjohë që e shofë ka qenë e kundër të që nga ka tërhiqë. I mbanë mund të ato momentet e para. Ti besoj e njifje Zmiani në famshëm që jo vetëm futboli e don të fort, por edhe vajzat në atë ko. Sa të kam njo? Po e latë përgjigjet vetë, sa të kam njo? Sigur që kjo nërsa ka kënë në Tiranë dhe ishte atë në momentin e studimeve, po? Dhe unë sigurisht që unë kam kënë në atë moment në Arabi Saudite. Edhe sigurisht që vishë shpesh me ekipe kombëtare dhe kështu detyrimisht e kishe të shpesh të ardhjen në Shqipëri. Dhe pa diskutimisht e nështë ajo mladhja që u bo dhe i përfaqësoj të gjitha si të më të thamon edhe i bashkimi i zemrëve ose të i shkëndis të parë dhe ajo miqësia që ishte ajo personi që
Ja na bashkëngjiti, po të dhëmë na prezentoj. Po, u bë nisje për vazhdimësin tuaj. Pasta i ishte ajo që ajo shiru ka famshme që edhe ju e keni ndoshta nostalgji nga ona Shkodrës. Takimi i parë. Që ishte takimi i parë në Shirok dhe i thje ma në ajnë zogaj. Bukur, atëre këtu ku në Shirok, këtu vazhdojmë. Takimi i parë në Shirok. Atëherë, në fakt e kisha pa vetëm televizor, të më drejtë. Nuk e njihja në mënyrë, pavarësisht se shumë kush e njihte në Shkodër, unë pak e njihja. Kena pak diferencë, gjo që në bënd që me njoftë më pak isha në fakultet atëherë, ku ishte në kulmin e ti, si Zmijani, dhe kur më thanën që do të prezentoj Zmijanin, dhe përthonë që se është Alamet djalit, është djali mirë, jo vetëm thjesht nga paraqitja që kishte namin, por edhe nga virtytet si person. Thashë pëse jo, Zmijani, pëse Zmijani. Dhe jena taku në Shirok për herë të parë, ishte nëryshe nga televizori, në fakt, mu duk diqka shumë më i mirë, realisht, nështë dhe televizori shumë më i mirë, mu duk i tip shumë i qetë, jo në atë anën se kisha parasysh se futbolista duhet jenë me ndëjë mlej, kisha një përshtypje komplet tjetër, dhe mu duk të amën person shumë i thjeshtë, thjeshtësia ti me tërhoqi. Por edhe ajo që kur i thosha diçka i më kundërshtonte, nështë ta këtë debat... Këtë tërhoqit jo, edhe kjo pjesë. Këtë debat po, edhe kjo pjesë më soli atë tërheqin e vetë, si që thosha dhe por të kundër të atë tërheqin. Pëse janë të gjana që nuk mund të shpjegohen, nuk e di, ndolin vetë vetë jo. Hera dytë ishte, tha, dalim prap nesër, okej, thosh dalim prap nesër. Dhe bukra ishte se nesër, tha, din si, tha, nesër, tha, merë kostumin e banjës me vedi, se do shkojmë veli poj. Ah! Dire, në meta i herë, thash, oh, thash të shpejt. Mëse ka për ime. Thash, po mirë, thash, përshkojnë velipoj. Ja, kjo ishte aji sportiviteti që kishtë edhe kjo në ta momente, se për vetë faktin, në atë vitë ishte pak si e vështirë për me të një gjuhë, në është ta direkt për me shku në ato momente, dhe unë e kishte shumë të thjeshtë, në përmërësit se në është ta nga në asa ishte pak aja nërojtja, ose nga nga familje, sa ishte pak e nërojtën, por kja ishte ajo, si kishte jetu në Tirana, dhe sigurisht që Tirana ka gjithmonë avancime dhe fije ma përpara se sa gjithë qytetit. Se patët problem që t'i thoni që në takimin e dytë merë me vete kostumin e banjës? Pra të shkur ajo shkëndia me i fjallën në bani ma tepër për me avancu. Po që ditë në dytë mo? Dhe kështu që u realizua jo që kishe dëshirë me fjallë. Sigurisht që nështë ishte si thamune si një propozim pak si avancum në to vite që ishte. Por ishte ajo edhe knatësia që edhe që më në gjaje, mësaj sigurisht që... Ndështë ishte edhe kjo që ju përgjigjë sportivitetit tëndë me sportivitet. Ka simbolik kjo pjesë. Po sigurisht që edhe kjo kishte atë shkëndin e vetë që mos kundërshtimi, jo mos kundërshtimi i saj, po edhe kënështimin nështë e i familjes, kjo tha që duhet shkojnë, nështë e familja ishte pa këndërojtë nësita direkt, pa ashtu do një me shku direkt në plazh, me i fjallë, në ato vite kështë të bakanë. Dhe që ndodhi në takimin e dytë? Shkumë velipoj, më thënë edhe ajo që më befasoj ishte se e dinë tha pëse të kam thënë tha që dojnë plazh, tha, sepse kështu më pëlqeve, tha si ka lep, tha ditën e parë, takimin e parë, tha parë, që i fësha më plash, tha ta manë, tha i herë. Shumë i sinqertë, e? Kështu që pas taj se di, si shduke ti kam pëlqim plash, edhe... Pati kështu momente zyrtare të propozimit, apo ishin gjitha kështu... Ja, për me nërhyvi fjeve i fjarë, unë kam kënë në Arabi Saudita, ishin gjitha të mëllën, dhe thash, po shaf original, për ndaj e mora në veli po ishë. Pa, okej. Dhe si vjoj, direkt në basë velipojës, që eshit kështu të dëshuruar, apo ende ishit miqë? Dëshuruar, jo. Kishte akoma nevoj për të njohur njëri tjetërin? Ja, pa tjetër. Ato janë shkëndjet e para që nështë është ajo zhenesa, si mund thamë, ajo knatësia e parë, knatësia bukuris, knatësia e shprejhes, knatësia e të rohën i të zemë, si mund thamë, pas ta i, sigurisht duke e cëkoha, duke u avancu, duke e ba pytjet njëri tjetërit, se që ki ba, që ki kalu, kush je, kush jam,
çfarë sherrësh kanë bënë, çfarë të mirësh kanë bënë. Me fjalë ishin këto që gjithata u Me sa po dëgjojmë deri tani, Hyseni ka qenë jashtëzakonisht i sinqert, sepse edhe këtu po tregon gjëra të shumë sinqerisht. Është i tillë është. Po. Prandaj ndoshta edhe kjo është një cilësi e rrallë për meshkujt. Është arsyeja ndoshta edhe që ne na shpesh më shumë shok se sa thjesht burrë gru. I ke bërë ndonjëherë gjatë këtyre viteve ndonjë test kështu inteligjence, sepse një matematiciene zakonisht pa ja bërë atë testin e famshëm të inteligjencës, thjesht duke vazhduar shkollën për matematikë e ka të fituar. Nuk e di se ç'a nuk kupton me test inteligjencet për Sepse zakonisht për futbolistët thonë që e gjithë fuqia ju shkon te këmbët. Ndërkohë që ka qenë shumë i suksesshëm në futboll, mua të paktën me aq sa po arrita dëgjoj, po më rezulton shumë inteligjent. A di si apo unë se në matematikë është më tepër është lapsi. Kalem. Kurse në futboll janë pak a shumë kalemi me fjalë, ndoshta mund të ikun edhe nga pasioni ose nga paradite mazite stërvitje dhe çdo gjë e ke shumë të kufizuar dhe të lidhur me ata. Edhe ndoshta mund të ikum nga ajo përqendrimi i çdo libri ose çdo mësimi, se për vetë faktin është pasion. Por duhet të them që edhe për të qenë futbollist duhet me kenë inteligjent. Se përndryshe vizioni nuk e bën golin, nuk mbrohesh dot nga kundërshtari. Është ajo psikoza e vjetë që futbollisti nuk është inteligjent, janë atë edhe në kapen edhe në fushë edhe me shtresa që kena pas na të bëjnë detyrimisht me këdo që të rrim merr diçka dhe na kanë ofruar shumë shtresat e larta dhe detyrimisht e kena marr pak a shumë nga ana praktike më atë përse sa të kalemit, si mund të them. Qartë, do të thonë ju duhet jeni eksakt në veprim, jo thjesht në kalem. Praktika nuk ka bo për të kenë edhe nga kjo. Unë Enkas e kapa e preka pak këtë pjesë për të treguar që ajo që thonë për futbolistët është thjesht nështë nga gjelozia e atyre që si janë futbolist. Ja një futbolist, jo vetëm i suksesshëm në futbol, por edhe inteligent. Faleminderit. Dhe vjojmë me historinë. Mbas njohjes, mbas atyre shkëndijave të para që i përmendët shpesh në këto momente të para të programit, ju desh të qëndronit për shumë kohë larg njëri tjetrit. Çfarë bët për të qenë bashkë dhe afër për gjithmonë? Në fakt, është ajo, kur një atëherë njifesh dhe i feju dhe direkt rinë 3 muaj, se taman 3 muaj kam nëjtë vetëm, pa dhe vetëm me komunikimet e telefonit, por atje ishin ato shkëndijat e parë, dhe unë kisha thënë, më shumë kam vujt, jo kam e keq, pas qëndrimit tim parë në Arabi, që shkova najta në 1 muaj, pase u ktheva dhe më deshte qëndroja dhe 4 muaj tjera në Shqipëri. Kë 4 muaj që i dytë ka qenë, jo 4 muaj, po 4 vjetë. E kuptoj. Se ashtë Ka që kanë ato fillimet e bukura. Po fillimet që kisha pa personin e dashur të zemrës. Që kisha ritme e njoftë, se ndoshta në fillim ishin disa takime, por të qëndrosh kur qëndrove në Arabi në 1 muaj bashk, ishte 1 muaj, 1 muaj e gjysmë diçka tillë. Kjo aventura e zbritjes Rozafës në Arabin Saudite. Me siguri është dashur të ambientohet me ligje dhe rregulla të reja, për vendin, ndoshta është dashur të vërë edhe perçe, si ja keni bërë? Ati ishte pak a shumë i detyrueshëm, i jashtëm për të paktën për me mblu flokt, jo po. Direkt që ato e kishin pak a shumë për me mblu deri tek syt, me fjalë, dukshin vetëm syt as i gjatë, as në fjalë nuk u dukte mish njeriu të bëmë pa nga anë saj. Por sigurisht që ajo ishte edhe surpriza, ndoshta edhe e saj, kur erdhi atje unë e prita me perçe direkt se u duhet me vunë, se s'mu ishe me dalë në qytet pa perçe e saj. Aja, mund të thamë që ishte një kujtim i bukur, ma te për kur e thu tani, ashtë e bukur për ta diftu si histori, por nuk ka shkret e letë për ta hek në shpinë, si me thamë, kështu që ka kenë në sakrificë. Si ka kaluar Rozafa këtë pjesë? Sa më pëlqen të them shpesh emri në Rozafë sonde? Tipik Shkodranë. Surpriza filloj që në faktin kur Hyseni ardhi me lujtë me Gjermaninë, ka qenë leshja që lujtë i Shqipëria me Gjermaninë, dhe unë e priqa se do vinte, do rinte disa ditë dhe do ikte. Por në fakt, me kishte ba letrat gati dhe unë kujtoj do ikin pranverë, thash. Dhe tha, kur më ravin leshja, gjitha tha,
kam prej biletat, ta ke marrë me mu, si ka marrë dash me ty, po ke marrë me mu. Më thënë aty fillon ajo surpriza. Pastaj them, e para s'kisha shku asnjëherë jashtë shtetit. Ka qenë viti 1994, dimër vitit 94 dhe direkt në Arabi. I kishte marrë masat komplet në gjithas, më thonë, kishte ble dhe kishte futi, kishte paketu atë veshje. E kujtoni një gjyrën e asaj shamis së flokëve? E zez, vetëm e zez, a, vetëm komplet. Edhe veshja edhe shamia do ishte se zban, detyrueshme e zez. Dhe nuk mu duk në i gjokë e çuditshme, ndoshta me jetu gjatë atje është i diçka e vështirë. Por kur shkon si turiste dhe më duket një tu duket edhe bukur ndoshta në një moment fikse më lejo t'i drejtohem pak zotit Tartari për këtë pjesën e kulturës së Arabisë. Zonja po thotë që u ambientova, ishte këndshëm duke shkuar si turiste dhe duke respektuar rregullat e atyre, e atij vendi. Ishte për shkak thjesht të dashurisë së madhe për bashkëshortin e saj, apo gjithsesi ai misticizëm që ofron ajo kulturë edhe të grish nga pak. Në fakt, flasim me Zmianin edhe është e pamundur të mos flasësh për futbollin. Kjo është normale. Edhe ne burrave na tërheqim shumë flasim për futbollin, jemi detyruar të respektojmë dashurinë sot. Në fakt, unë kam qenë diçka 10 vjet pas Zmianit atje, në një, të themi, shërbim të gjatë në punën time si gazetar. Edhe për mua ka qenë një botë shumë e çuditshme që nuk krahasohet, por mendoj që për çiftin është dëshira për të ndetur me njëri tjetrin, nuk njeh as veshje, as perçe, as është dëshira për të ndetur e dy njerëzve që e duan njëri tjetrin. Unë thjesht doja të dija si e keni kaluar, sepse e para ishte për futbollin. Si ke mundur të luash në 40 gradë? Dhe dytë e punës, si i kaloni të mbrëmjet, sepse atje jeta fillonte në mbrëmje, nuk bëhej jetë ditë. Sigurisht që atje bëhet në mbrëmje. Në mbrëmje mund t'i themi se edhe jetë tepër nuk ka jetë natë atje, po ishte ajo full time të harxhu. Kjo ishte më tepër ajo. Po sigurisht që na kishin kriju ato kushtet sepse edhe se pa dalë me lejë vdru veden me fjallë, nështëta ishe një nërë lëtar të matë mirë me fjallë dhe më gjetën atë shpinë me pishinë, gjithë ja kryova paka shumë edhe vedit, por edhe sigurisht edhe ato më najten pak si në dispozicion për ta pronusen atje dhe ishte ajo knatësia me fjallë detremisht, si pa thu një ju, temperatura. Ata lushin vetëm në darke. Mbrëmje. Në dreke ishte një, më thamë dimni, pa dimni ishte 20 ose 25 gradë. 28 ka qenë janar ku grisha unë. Kështu që unë gjaketen e kam beshe, se kam beshe se herë, më në thamë vati 2 vjetë. Dhe ishim gjithmonë në këmish ose në pantalona shkurta. Ka herë kur i veshe pantalonet e shkurta, më thoshin, më se veshë se duke gjuni. Janë nësa gjana me fjallë që janë bukra për mi diftu, pa nuk janë këtë leta për mi kalu. Me jetu. Dhe është momenti që të kryojmë një atmosferë tjetër shumë të bukur, që i shkon shumë për shtatë të rëfimit të historive të dëshurisë në programin tonë. Dhe më lejoni të prezentoj këngëtarin e mbrëmjes së sotme. Miqtë dashur, ai është Vedat Ademi. Vjen për herë të dytë në programin Histori Dëshurie, sepse herën e parë nuk ka qenë i ftuar si këngëtar, ka qenë së bashku me bashkëshorten e vetë dhe kanë rëfyër historinë e tyre të dëshurisë, ka kënduar vetëm një këngë që ja ka kushtuar bashkëshortes vetë, vjen sonte, po aq i dëshuruar sa që ka qenë një vit më parë, dhe me një çmim të rëndësishëm që mori para disa ditësh tek super spektakli Ardit Gjebres, kënga magjike. Miqtë dashur, ftoj Vedat Ademi. You do.
mundohem ta prek ta ledhatoj. Me ty gjata, me ty kujtoj. Në ndër model të dashur edhe një herë në histori dashurie në pjesën e dytë të programit. Si gjithmonë, duhet falenderojmë ata që mbështesin programin ton, falenderime të përzemërta, sidomos për sponsorin ton general, Eagle Mobile. Faleminderit. Dhe, jemi me Rozafa dhe Hysen Zmianin. Me udhëtimin e tyre na kanë çuar në Arabi. Jemi këtu. E flet ndo njëri nga ju ose nga antarët e familjes suaj gjuhën arabe? Ja. Fatë të kështër se gjdo gjuhën ka ata o vlirat e vede arshkënatësi edhe për me i folja dhe arabishten, po na kanë me disa salam e leke, shukran, faleminderit e disa gjona kretë vogla, por shumë e vështirë. Po unë kam folë frangjisht atje me trajnerin edhe pak anglishten e përfetsume atje, sepse ishte gjuhën atë dytë mos të arabisë, kështu që kena përfitu dhe nga gjuhëve, duhet thamë që nështë e perfekcioni nga frëngjishtës dhe pak nga anglishtja. Në Arabi patët edhe gëzimin më të madhë që një qift merë një jetën e tyre bashkëshortore.
ishte ardhja e vajzës parë. Serena. Megjithëse lindi në Arabi, ka një emër italian. Babi. Më tregoni pak për këtë pjesë, për këtë moment të gëzimit. Është shumë e bukur dhe është, mund të thamë që ka ardhë nga një, se para një vjetë, para se me shku në Arabi Saudite, unë kam netë 2 vjetë në Korsikë. Po Korsika ju e dini që paka shumë i marrë dhe Italisë dhe ka atë gjuhën e vetë. Dhe paka shumë ajo Serena më ka ardhë prej Korsikët me i fjallë si emën, sepse ishte shumë i bukur në Korsikë, pa Korsika për mu ka kënë një gjak kryvepër, pa më parësi se shku me direkt prej tankësave ose prej lufës këtu në 90-in edhe shkuva direkt e në mjaltë, mund të themi, në Korsikë, dhe mu duke në diqka i jashtë zakonshme, pa më parësi se kishe dalë, por për tjetu kam kalu një dyveqar fantastik. Dua të vim në pikën e largimit nga Arabia me vajzën që ishte bërë tashmë 8 muajshë, dhe ku u vendos futbolisti famshëm Zmiani me familjen e ti të dashur me Rozafën dhe Serenën? Pas asaj, unë mund të thamë që me kërkunen për sëri në Arabi Saudite, por u mërzita me atë jetën atje, të thamë ndreqen se u bëha shumë 3 vjetë dhe fillova u mërzita mu atje përse nuk shejoshe atë që doshe. Sepse duke jetu në Francë, në Korsikë dhe pastaj në Gjermani, një larmi të jetës nacë ose jetës të përdiqme, në Arabimës edhe fillova mu mërzit dhe tha që e kishë shumë fështirë mu këthu edhe herë dhe u instalove në Francë, aty paka shumë që e kishe edhe atë se mhinje në zemrë Francë, më dhe. Dhe sigurisht që kishe ata shokë që i kanë lutë në Korsikë fillimisht me mua dhe me kërkunër me fjallë. A ke dëshirë për të ardhë në ishte kategoria 3, mësë ka boshë, se dhe aty maraj profesionalizmi fillova nga amatori. Dhe aty kam lujtë 2-3 vjetë. Amator, lojtar, trajner, lojtar. Dhe kjo ishte me sënë e stabilizimi i jonë paka shumë si familje, që në jetë me afur 12 vjetë në Francë, që në alinë dhe vajza 2. Në më thënë, në Francë 12 vjetë, duat të gjithë pak Rozafën, si e përjetoj jetën në Francë? Në rrishë sekret, komplet. Në qofë se në Arabi kështë shku si turiste. Dhe pavarësisht se herën e parë kështë shku si turiste, herën e dytë më shumë si familjare, se aty herën e dytë kështë shku mas martesës dhe lindja dhe vajza e gjitha këta me rralë. Por prapë, nga ka qëtë izolumi ishim aty nga tjerë, sa që prapë më dukte vetja si turiste. Kurse në Francë kishim miqë të Hysenit, të cilë gjithë familjarë që kishin lujt me të përpara në Korsikë, dhe u kryu një grupë shumë i kanë shumë familjesh, me cilët edhe ato fëmijët e vegjel si puna jonë, do në gjitha vetën shumë rahat. Pavarësisht se s'kishim familje shqiptare, por taman rahat, mund të thënë. Kjo pjesa e lëvizjes her pas here, të ka bërë në njëherë kështu të ndjehesh e pasigurt ose e bezdisur, ndoshta në kuptimin jo shumë të keq të fjalës, por duke qenë se gjithmonë duhet të kishe idenë që me bashortin futbollist do lëvizje her pas here diku. Dhe duke qenë se ai nuk ishte afër teje gjatë gjithë kohës për të qenë dhe për të mbytur ndoshta atë vetmin që të krijohet kur je largat dheut, në përgjithësi e kam ndjek. Nështë e kam sakrifiku edhe pak nga shkolla, sepse dy vitet e fundit të shkollës kam qenë e fejuar dhe më shdasht me ndjek, duke lanë njënë, duke rëgullu i pje, jo mungesat, jo pjesën, kur kishim praktik e tjere tjere që të vazhdoja dhe shkollën. Bile një vit e kam lanë krejt shkollën dhe kam marë vitin që erdi, vetëm që të ndjekësha dhe më së rria larkë, sepse është e si kleqme. E, pas ke dash shumë. Normal, është si që duhe sot. Jo, gjithmonë mendoj këtë për bashkëshortet e futbolistëve, them me të vërtet janë gratë forta, ndoshta nuk e të proj, po them dhe heroina, sepse nëse ka, është një grua, ku duket sublimi i saj në dashuri, është të martohesh me një futbolistë. E pret gjithkohon që a i të vi, e pret me dëshirë, me malë, pa më varësisht vonesës ti e dëshuron aq shumë, kur them ti e kanë fjallën për gjithë gratë e futbolistave. Êshtë këshu? Êshtë këshu Zmiani? Unë po më bëhe qifi, se po në i gjonë këtu edhe.
Ashtë knatësi kur e ndim, po nuk e di nga ona praktikës, kjo mund të thënë më mirë, se praktikën me fjale nështë e ka një kja emocionin e saj, se unë mund të thamë që e di që më pret me fjale, por kja është ajo që mund të ditojnë më mirë, që farë emocion e shkallë një, ose saj kam mungu gjatë ditës, sepse kur kam shku vetën, kam kenë komplet i lodhër edhe nështë e ishe për të shtrim, ma te, për se sa për darë... Sidomos në Gjermani. Shë që në Gjermani ka ke një jashtëzakonshme, për nëj unë mund t'ja tham këtë në profesionista me fjallë, është shumë e vështirë për t'ken profesionist 100%. Sepse dhe familja nëjnë atë lodhje ose atë mungesin e personit aktiv, me thonë, sepse unë ishe aktiv, po aktiv më atë e për në lojë se sa me familjen, sepse ishe shumë i lodhen edhe dhe ishte taman e vështirë për t'i bërbalu. Dhe të shrojt t'ju këthehem miqve të panelit. Jemi në një histori ku një matematicien dhe një futbolist janë së bashku, lumëturisht të dashuruar, në kanë quar në aventur në tyre të dëshuris, të ullëtimeve në disa vënde. Arian. Historia është shumë e bukur, deri tani me ajsa kemi dëgjuar. Mua më bëhet qefi që e shof nga afër Zmianin për erë të parë, sepse gjithmonë e kam ndjekur nga ekrani fëmi dhe kam gjuar ti matë për burtiste për golla. Dhe kure ka sharë ma dhjendo njerë që ka luajtur dhe themi nuk e ka bërë atë golin e dëshëruar. Me gjitha të mua përqen ajo pjesa kur flasim për njëri tjetrin për periudën e njohjes. Zmiani vërtet një djalë i pashëm, sportist i daluar, ku të gjithë kanë sy të kaji. Vajza, studente, e paron në sy nga të tjerët, ndërko më pëlqen njohja, momenti njohjes ku Zmiani tha, e pash, e bukur, e mirë. Në ditën tjetër i thash, robat e banjës dhe shkojmë në plajsh. Një pyetje, dhe unë e ndërpresë tuja ka lojtanit, nuk e di që mani mund nga puthja juaj e parë, me një sportist. Po e tha pra Zmianin, ishte bërë praktik për parë. Dëgjuam Zmianin, por gjem Rozafa. Nuk dëgjuam Rozafa. Zmianin ka pas bajagik praktik për parë, a kështu që... Ishte bërë, me që ja ka të reguar të gjitha në mësës. Ashtë... Mjërë, kërësorët për marim, okej. Ashtë diqka se, ta shqip shma të synin se kush ishte aj. Detërimisht që nuk ashtë tjesht që po je përbal një personit të cilin nuk e njef kush e njohët e ti dhe këtë e prezentun, po je përbal një personit që shumë kush e dëshëran. Dhe këtë e them, sepse ashtë e vërtet. Dhe nuk e dija ka ndikua po jo, por ashtë diqka që e moj me në dhe sot. Së mund të harohet. Jo, jo. Po i mami. Po them dhe unë dy fjallë. Pa tjetë. E para është knajsi që u takuam, si qift. është knajsi e dy fishë, sepse Zmiani ka qenë, u kam qenë i vogël, po i vogël, një fjallë. E qenë vërtet nga futbolistët i cili ngjallë të shumë respekt dhe shumë siguri në mbrojtje. Po luante, dhe nuk ishte shumë e lehtë atyre të futeshe në komentare me që ma i mundur. Dhe ke bërë disa ndeshje të jashtëzakonshme. Dhe unë kam pasur një simpati personale, cilën ka mundësi sot të ta them, të t'jap dhe komplimente dhe mje. E thënë me dy fjalë historie ishte kjo. Një sportist në Shqipëri ishte shumë i sukseshëm me femrat. Nuk lodheshin shumë. Zmiani ka qenë djali bukur. Edhe Rozafa e tha, kur e takova këshu tha, mu duk ma i mirë. Për këthejet me i bukur. Shumë për këthejet, dore. Dhe, e shi, Zmiani shkojnë dhe e qojnë, dhe e qojnë jeta në Arabi Saudite, ku nuk shikon do të femër me syse. Po e pe tre erë, kanë ca dënimet të të mërshma dhe. Apo, nuk e thua do të në i fjallë. Në i vajzë, të më dhenë. Êshtë të thënë disfavorin të më gjithë këta. Se ka pa thimë, se ku. Shumë, Zmiani, një djali rinë mosh, që bëndë e në qikë stërvitje, po jo si në Gjermani, në Arabi në qikë me e trajtoni në qikë më mirë. Kishte energji të te për të përshpenzuar dhe zdin dhe ku. Dhe me siguri ka ardhë në Shqipëri me mëndje në top që të gjendë dhe një nuse. Zmian, urime për nuse që ke zjedhur, e që luar në shënjë. Falenderit.
thonë i diçka, i diçka, se është në përgjithësi, thonë burri gjithmonë urime për gruan e zgjedhur. Po, kështu që nuk parandohet fare të kundërta. Zakonisht, kjo është shprehje që unë them duhet përdorur shpesh, sepse ata që e përdorin janë gentil, të edukuar dhe të kulturuar. Sepse duhet thënë gjithmonë që ai djali ka pas fat me këtë vajzë. Ne e dim, Zmiani shumë më fol edhe këtu, e njohin gjithë brezi vetë, madje edhe ne më të rinjtë si një legendë të futbollit shqiptar. Megjithëse është shumë i ri për ta quajtur legendë, po ky është suksesi i tij dhe nuk e fsheh askush sepse është tepër i dukshëm. Por gjithsesi, ajo që duhet thënë është ti ke qenë fat i madh për të. Faleminderit. Dhe ne na mori rëfimi sonte dhe deri tani kemi lënë shumë mbrapa pjesën e surprizave. Unë them... Po, okej. Okay. Unë them ta fillojmë me të parën. Dhe sigurisht që do ta lidhim me futbollin, është një mik i joni, një mik i juaj, një mik i të madhit Zmiani, që ka thënë diçka kështu në nostalgji e sipër për mikun e tij. Unë nuk dua t'u zbuloj, por preferoj ta transmetojmë dhe ta ndjekim bashkë. Dakord? Ndjekim edhe jashtë. Zmiani hyn atë grupin e lojtarëve të talentuar që ka pas Vllaznia, qyteti i Shkodrës, apo dhe ekipi kombëtar. Edhe çdo gjë e ka rrit me punë, me djers. Unë që e kam jetu kohën e ti, paktën në hapët e para ti që ka qenë mjaft i ri në kohën kur afrut ekipi pari Vllaznis, në vitet 80. Unë mendoj që e kam jetu, e kam pa, mjaftët e koreksin e ti, disiplinën e ti të punës, seriozitetin e ti në servitje, regjimin e ti, pra me i fjalë çdo gjë që ka rritë edhe në nivellet e larta të futbollit, e të Shkodrës edhe të Shqiptarë, mendoj që ka rritë me punë edhe me djerës. Me këtë rast, më vjen mirë që organizohet një emision i tillë, i uroj gjithë të mirat, shëndet, lumturi, së bashku me familjen e ti. Ishte Astrid Afizi. Çfarë të krijoi ky moment? Sigurisht është, unë mund të them, kapiteni i parë që kam hiu në Vllaznin. E kam gjetë mbrëmje dhe ishte kapiteni i parë. Dhe sigurisht që kanë kënë ata emocionet e para, sepse në atë kohë sigurisht që ishte trajner Din Zhega dhe Zan Ragami pastaj, por ishin dy një që i krijoi vetë ai trajneri, 2-3 dyshe, pak a shumë, më i riu me më të vjetrin. Dhe unë rash me Astrid Afizin. Bukur. Dhe kishe i knatësi me bo me fjallë, nga njane kishe dhe frikë, sepse kishte një autoritet të jashtë zakonshëm, dhe ka ken i zgjuar, ka ken, në ata momente, ka ken po thuj se jo drejt lanjës, po mund thëm që ai edhe një dy vjetë luiti dhe e la. Por kishte një autoritet të jashtëzakonshëm dhe nga një anë kishte frikë, nga ana tjetër kishte kënaqësi që bashkë me të. Por ishte ai që më shtu për të pas një pasion të jashtëzakonshëm, sepse ishte një shumë korrekt, kishte i disiplinë të jashtëzakonshme dhe më atë për e kishte frikë nga një anë ky si person se sa trajnerin që kishte si trajner. Dhe nga një herë dhe kur mbërtitë me fjalë e kishte si me thonë, ja frikë, por ishte edhe frikë amran. Ishte një respekti shumë i madhë, si shduket në shtë që... Ishte një autoritet të jashtëzakonshëm. Gjithatë, janë dy ekstremet që unë kam me te. Fjedhimi i karierës time me Vllaznin dhe lanja e ekipit kombëtar që e kam lanë me te. Lidhet bukur. Lidhet komplet, po thuj se karjera ime me Astrid Afizin. E përshëndesim edhe njëherë zotin Astrid Afizi nga Instituti Dashurie. Faleminderit. Dhe e lam atë zhvillimin e historisë suaj në Francë, ku dhe u kompletuat si familje, aty erdhi në jetë vajza juaj e dytë. Cindy. Dhe vajza e dytë quhet? Cindy. Cindy. Serena dhe Cindy. Bukur. Sa vjeç ishte Cindy dhe Serena kur u kthyet në Shqipëri mbas një goxha jete konsideru shumë gjatë në Francë? Ka 4 vjet që jena kthy. Serena ishte 8 vjeçe, sot është 4 muajt. Cindy është 2 vjet më vogël se Serena. Nuk ka qenë thjesht,
kthimi i tyre. Por kur kthehesh me fëmijë është më mirë kur të kthehesh në një moshë që janë hala të vogla, sepse kur janë adoleshente, të paktën me ato që kam ndi për tjerëve është pothuajse e pamundur. Dhe është mënyra jetesës që kena ne, jena shumë atë lidhën me Shqipërinë, që nuk mundshim më me jetu në Francë, pse edhe gjërat në Europë kanë ndryshuar nga gjitha anët. Kështu që përderisa kena një jetë komode, më them, në Shqipëri, pse të jetojmë kund tjetër, dhe vajzat sot janë stabilizuar shumë mirë. Pavarësisht se kanë atë nostalgjinë për Francën, sidomos e vogla, se ka lindë atje. Bukur. Dua të di diçka nga e përditshmja juaj sot. Punët që bëni dhe pse u kthyet pikërisht në Shkodër? Pse mund të ishit kthyer në Tiranë? Pse nuk kthehen Tiranësit në Shkodër? Sepse nin vedin më mirë në Tiranë. Dhe shoqënia dhe rrethi dhe vëllezëria ose familja. Sigurisht që shumë kanë ikë në Tiranë dhe unë jam si më thonë pak nostalgjik ose pak shumë i kënaqur me Shkodrën. Dhe nga një anë kam që di se edhe më kanë kërku me shku me Dinamo një periudhë kur ishe para se me shku Ushtar dhe me Partizanin. Pavarësisht se ka këndë ndoshta edhe ishe në kulmin tim, por përsëri kisha dashurinë për mendjet për Shkodrën, por tani mund të them që ndoshta duhet ta provoshe Tiranën, sepse për vetë faktin mund të them që një Shkodran për me shku me ekipin kombëtar në atë kohë duhet të kenë a dash me bashum. Sepse po të ishin 50 me 50 ose mos më thon 60 me 40, ndoshta edhe mund të ishte Tiranë si para Shkodranit. Kurse tani janë të barabartë dhe është shumë e lirë dhe shumë e pastër, më përpara. Dhe tani mund të them që në Tiranë është edhe normale me fjalë në kryeqytet të jetë si federata, si ekipi kombëtar që grumbullohet, si çdo gjë me fjalë, sepse është kryeqytet, sepse janë gjitha jo ambasadat dhe janë njëra tjetrën, është mase normale, si në Paris ose si në Berlin ose tjera të tjera. Megjithatë, Shkodra për ju është një dashuri e madhe. Po, patjetër. Dhe dua të kaloj prapë në një moment surprize. Ju ftoj ta ndjekim, ftoj dhe miqt që po na ndjekin këto momente, do shohim dy yje, në fakt ashtu siç janë fëmijët. Fëmijët janë vetëm të bukur. Ndjekim një material të shkurtër. Qasë, emocionale, gjithë më rëndë. Që nga momentet e lindjes, deri sa ato janë rritur, dhe ishte një material që nga përcoli shumë harmoni, shumë lumëturi në familjen Zmijani. Kur ju kosi edhe ju, më rëmë më ne, qëfar knatësijet e qëfar kryve për ta është fëmijen, përgjësi se fëmijet janë gjithë të mirë dhe gjithë qelibarë dhe gjithë dë bukur, par ajo mund të thamë është jetë ajunë. Dhe kështu mund t'i grumbullojnë ose mund t'i përgjësojnë çdo prind që i ka fëmin me fjallë dhe sigurisht ju i pat vetë se
si janë edhe si janë të pikturume, dhe kështu që nuk s'kam që me thonë më të e e bukur. Dhe i përshëndesim edhe ne nga Histori Dashurie, Serenën dhe Sindin, që kush e di se sa të bukura dhe se sa të mençura do të jenë dhe do të vazhdojnë të jenë edhe në të ardhmen. Shkoni të jeni gjumë se vajti vonë. Dhe për gjithë këtë mrekulli që na ofruat dhe atë çka jeni dhe keni me njëri tjetrin, me siguri është një moment që kësaj nëne, kësaj gruaje të mrekullueshme që të ka dhuruar të dyje, atë surprizën që diskutuam bashkë, është çasti më i bukur që unë po të ndihmoj. Më the që i pëlqen shumë lulet. Faleminderit. Kena si edhe në të në. Pse i pëlqen kaj shumë lullet? Jemi në momentet e fundit dhe mundrim në këmbë. Oh, mas të thëmë që është lullet se mund të rritë të nane, po... është lullet vetë, ja, unë du të thëmë që... I kam guru shumë gjana, i kam basur më pris shumë gjana, nështëta shumë matë shtajta se sa lullja, po kure kam hellë lullin me i fjallë, ma hellë matë e për në qafë se sa një unazë, se sa një bëzëllyk, sepse jo femnat në përgjësi o tesha ose bëzëllyk, kurse kja ishte shumë ma emocionale kur i dhurosh e lullin. Atër e më lejon që edhe unë të dhuroj një buqet me lullin nga Histori Dashurie? Nuk jetë në lëzë? Gjësje. Kur lozafën tënde të bukur, me rënjët aqë të thella, jo vetëm në shkëtë. Yo te di si kam shkuan ka shumë dite përsëri dhe sot ti fle në zemrën time. Unë e di e padukshme është ajo që ndjej, ajo që ndjej në ditë që bosh vjen. Dhe unë nuk jam e ty në ditë që kohas të them, dhe unë të duam.
ndjeve shia ime dhe kudo në këto qytet gjej dhe shkujtime strapim leje dhe vizatoj me to portretin të portretin të nga di që bosh vjen dhe unë nuk jam e ty nga di që kohat të nga ditë që bosh vjen.